Tani është momenti i Anvisave, i zonjave, për të gatuar bashkë me ne. Apo jo, Katarina? Po, sigurisht. I përshëndesim Anvisat, ju urojmë një ditë bukur dhe i ftojmë këtu me njëherë për të ndjekur se çfarë do të përcjellim për ato neve sot. Çfarë do t'i sjellim në ndihmë për të bërë ato në familjet e tyre. Një gatim me patate, patate me mish dhe me salcë të mund, patate me mish në furë neve bëjmë, por mënyrë se të da sjellë është pak më ndryshe. Se tani vërtitemi dhe vërtitemi në përgatimje për njërën tjetër, por sjellim mënyra që si të sjellim edhe më shishëm, më ekonomike, më të shëndetshme, kështu që her i marim të gjitha përbërsit, i vendosim në një tavë dhe i vendosim në furë. Tjetër shije ka ajo, tjetër ka kjo mënyra se si unë do të sjellë sot. Kështu që pavonuar fillojmë për ta përgatitur këtë recetë. Do të na duhet mish, mish qëngji, mish viçi, mish deri, me të gjitha llojet e mishrave, akoma dhe me pul mund të përgatitet kjo lloj recetë. Mishin e përzidhni ju, edhe sasin, edhe llojin e mishit. Unë kam një lloj mishi këtu që do ta sjell. Edhe cilësinë. Po. Cilësinë është dora e tyre, mënyra se si do ta përgatisun, ato ta përgatisin se vërtet do dalë shumë e shijshme dhe e mirë. Thash për sasinë e mishit, që ta përzjedhin vetëm visat edhe llojin e mishit. Se mënyra është e njëjta gjë për të gjitha llojet e mishit. Atëherë kemi mish, do të kemi qep, do të kemi ose pure ose salcë, nëse do të kemi pure, do të jetë dy fyshi i sasisë pures, domates. Nëse kemi salcë, pra një gjysëm lugë salcë është e mjaftueshme dhe një gjysëm lugë piper të kuq. Gjithashtu hudhra, mund të përdorni rozmarin, mund të përdorni dafin, i shkon sidomos tek mishi, nëse keni pul dhe der, i shkon edhe rozmarina. Tek mishat e bardha zakonisht përdoret shumë rozmarina. Gjithashtu krip piper. Kam përzidhur këtu domatina të vogla. Domatinat e vogla janë ato që janë të ëmbla, kanë më tjetër shije se ajo e domates. Nëse nuk keni, nuk ka problem, mund të keni dy domate të kuqe, të pjekura mirë dhe të qenë të ëmbla, të prera këto në kubik të vegjël. Gjithashtu patate, patate një, dy, do me thënë për person, varet edhe kjo nga madhësia e patateve. Dhe vaj ulliri pa tjetër që nuk do të mungoj, vaj ulliri, dhe majdanoz në fund fare për ta servirur. Pra këto ishin dhe përbërësit që do na duhen për përgatitur këtë recetë. Do të përgatitet fillimisht në sobë dhe pastaj do të përfundojë në furrë. Tash i gatim në furrë. Në fund fare e vendosim në fillim fare fillojmë me qepër, me mishin. Mishin e kam të prerë në kubik të vegjël për të nxituar, domethënë edhe patatet dhe këto nga që do të bëhet, mos kemi kohë shumë për të bërë në furrë. Kështu që qepën, vajin e ullirit, një zbutje të lehtë, nuk ka nevoj për më tepër, do filloj të shtoj këtu krip. Jo të gjithë masën e kripës në fillim fare, hedhim pak krip, dhe më mbrapa të shtoj me njërë këtu mishi, të cilin e kam prerë në kubik, mund të them të vegjël, dhe jo mesatar, sepse e kam prerë goxha më të vogël, se thash që dua që edhe patatet i kam prerë në kubikë dhe ato në mënyrë të tillë, që të kemi mundësinë e kohës për të bërë sa më shpejt. Dhe kur keni mish viçi ose pule ose këto, varet edhe nga lloji i mishit, nëse është viçi vogël për shumë, ose keni dhe pul, ose keni dhe derë që është gjici vogël, nuk do shumë kohë për të bërë gati. Tani vazhdojmë ka vërdisja këtu, e lë pak për momentin. Dhe mbas kësaj, faleminderit Niki, mbas kësaj fillojmë me njëherë për të përgatitur edhe punën e patateve. Dhe si do të bëhet? Në fillim, do të hedh pak vaj këtu, pra vajnë e ndaj në dy pjesë, më thënë pak të kë mishi dhe pak këtu. Hedh pak krip që edhe mos të nga kërcasi. Tani, kam të domatet e vogla, unë ju thash nëse ju do të keni domatet të mdhaja, nuk ka nevoj që të bëni këtë, që bëjmë tani tek domatet e vogla. Ndaj mirë në mes. Po, ndaj pak në mes këshu. Dhe këto tani do t'i bëj një sote, them, një situash kavërdisje të lehtë, tek vaj. Këto i hapë kështu se dua që të më gjatë pak lëngje. Pra ndaj dhe i hapë në këtë mënyrë. Nuk i presë plotësisht, se s'dua të shkatrojet, se do të vendoset në furë edhe pastaj në shkatrojmë plotësisht. Që të kenë pak atë formën. I kam hedhur vaj për arsye që edhe kripës pak të më ndihmojnë edhe mos na kërcas. Nga që u hapën domatet. Ta bëjmë si praktikë të pjesën e kërcitjes së vajit, mund të shtojmë pak krip në momentin që vaj përkat. Sepse kur kemi lëngje, ajo kërcet.
Ndërkohë që i lëm pak që të na bëhen gati. Mishi me qepën. Bëhet edhe kjo përpunimi akoma këtu i mishit. E lëm edhe pak se të dua që të më ndryshoj një gjyrë. Ndoshta neve mund të përshpejtojmë kohën, po mi do të ishte që ta lëni që të ndryshoj një gjyrë dhe të marri një gjyrë të mirë mishi. Sepse na shion akoma edhe më shumë. Tani rikthejmë këtu të domatet. Akoma edhe pak. Dhe këto tani do t'i hedh tek tava. I hedh këtu direkt tek tava që neve do të ashtu. Lënë që ti mbaj pra i ndyrë. Edhe pak thjesht, lëmë që ka lëshuar domate. Dhe këtu tani do t'hedh patatet. Pa. Sepse dhe patateve duhet i bëj një kavërdisje. Tek lëngu dhe tek vaji i domateve. Po. I kulloni ose i hidhni direkt edhe kështu në tigan. Ne po e largojmë. Faleminderit Niki. Lazojmë ndërkohë edhe qepën e mishit mos. Edhe te patatet i hedhim pak skrip. E dim që patatet e aldhurojnë kripën, e duan, por ne duhet të kemi kujdes. Pavarësisht që e duan, neve te kripa duhet të jemi të kujdesëm, duhet kripën ta kemi me mas. Jo më tepër sepse është e mirë, është e shishme na shijon, por kur e teprojmë na ndikon keq, sidomos ata që kanë probleme me shëndetin, me tensionin, duhet të kenë shumë problem për punën e kripës. Po, sigurisht. I lëmë të kavërdisem pak, të putemi për një aksit publicitare. A, shumë mirë që të jemi tamam në fazën e durë për të rikthyer. Po. Vazhdojmë punën me recetën tonë të parë, mish me patate dhe salcë në furrë. Një recetë që na çon te tradicionalja, por duke i shtuar dhe duke ndryshuar pak a shumë procesin dhe hapa që do të ndjekim për ta përgatitur. Atëherë rikthehemi këtu, fillojmë duke shtuar. Për momentin nuk kam pure. Po. Nëse pra, do të ishte salcë tham që do të hidhni gjysmën e lugës, nuk ka nevojë më tepër se do të shtoni edhe piper të kuq, kështu që nuk ka nevojë. Hudhrat që faktikisht dua ti niki mund të presësh, po. Fakt ose shtypi më mirë që mos ti s'ka nevojë që ti ashtu, shtypi. Si të pëmë të sabza më të vogla. Dhe pasi hedhim salcën, një përzierje, ndërkohë kemi edhe ujë të ngrohtë. Pak që të na iki kjo era e salcës. Hedhim dhe ujin e ngrohtë. Ujë duam në mas të... Po. Faleminderit Niki. Hudrën mund ta hedhim edhe që në fillim pas qepës për të nxjerrë ato aromat, po s'ka problem edhe tani, nuk është se kemi ndonjë kështu. Tani, thash për punën e mishit. Tham, nëse është mish i vogël, nuk ka nevojë ta lëmë që të zihet, përfundon në furrë edhe zihet atje. Nëse e shikon, do të thënë që nuk e keni mishin e vogël, do ta lëni që të zihet, të jetë 3-4 të zierjes këtu dhe pastaj ta vendosni në furrë që mos harxhoni kohën sepse dhe patatet nuk duan shumë kohë pastaj në furrë. Tani pak piper tek patatet. I përzihet. Patatet na janë bërë gati, janë kavërdisur dhe i kemi gati tani për t'i hedhur në tavë. Hedhim fillimisht patatet. Pa, pasi kemi hedhur domatet ndërkohë, domatinat e vogla. Shtojmë. Edhe patatet. Pak ujë do hedh këtu që të, sepse s'hodha. Për të marrë këto lëngjet e mira, sepse është dhe shija e domates këtu. Pa. Pra edhe njerë mund të bëni dhe me domatet që keni në shpi, duke i... Këtë tavë, kështu si që keni, mund të hidhni dhe pak rigon, ndo një gjethë e djozëm, ndo një dafin, ndo një gjë, mund të vëni në furë për të pjekur dhe bëni shumë të shish me patatet edhe kështu si që janë. Por, nëse e bëni edhe në këtë mënyrë, sigurisht që do të... Me mish, nëse doni pa mish, nëse doni me mish zjedhja. Do të keni, si thuash, shien edhe më të mirë, dhe keni edhe më të plot gjellën, sepse faktikisht patatja nuk është se na mban vetëm patate, kemi nevojë edhe për proteinën e mishit. Pa. Ajo që ngele tani. Edhe piper të kuq. Edhe
me një. Jepet e ngjyrë të bukur edhe shije. Mundojmë Niki që ta vendosim domethënë në brëndësi sepse nuk ka shumë dhe dua të them edhe këtu. Që të prek të lëngu apo jo. Dhe tjetra te kjo është shumë e rëndësishme pak piper të zi do t'i hedhim tani. Është shumë e rëndësishme që edhe te kjo lloj tave, fillimisht, nëse kemi tava që janë me kapak, mirë është t'i përdorim se janë tava të mira, mbajnë avujt në brëndësi, na i lëjnë të buta edhe mishin, edhe patatet, kështu që përdorin sepse është mirë kur i vendosim kapakun dhe në fillim në furrë. Është gati. Ne do t'i vëmë një letër buzhine. I vëmë një letër buzhine dhe kemi përfunduar recetën tonë të parë. Unë ndërkohë që Katerina i vendos letrën, po bëj një përmbledhje të menus, mish me patate dhe salcë në furrë. 500 gram mish, zgjedhja është e juaja. Ta bëni në copëza të vogla, një ose dy qep, dafin, dy thelpi hudhër, 4-5 lugë gjelle vaj ulliri, 4-5 patate, 2 lugë gjelle me salcë, 8-10 domatina të vogla, kripi per të zim, majdanos në fund fare, kur ta servirni këtë recet, të t'i shtoni dhe majdanos për ta dhën atë shien dhe majdanosit dhe për ta freskuar si gatim. Po e vendosim në furrë, ndërkohë rikthehemi pas shkëputjes së radhës. Në këtë pjesë të dytë kemi një tjetër recetë për ju me bazë domatet, pra domatet e pjekura mirë. Domatet e pjekura mirë, të cilat do t'i mbushim, por nuk do t'i pjekim në furrë, sepse ato janë vetë pjekura, ne do t'i shijojmë, do t'i mbushim me çfarë? Do t'i mbushim me djath, ti mund të përdorni me djath, me gjiz, djath të verë, djath të bardhë, prandaj them që çfarë ta djathi kemi në shtëpi, anvisat. Për të aromatizuar të djathin, sigurisht që ne do t'i hedhim edhe pak piper, do t'i hedhim majdanozën, nëse kanë anvisat ose majdanozi, shkon akoma dhe kopra, majdanozi, edhe në energjiku, pra mëndër, sa dhjosma, kjo që njife do me thënë në treva të ndryshme. Dhe majonezë, majonezën pa tjetër, vaj ulliri, pak vaj ulliri, dhe kam këtu edhe patëlxhan. Patëlxhanët i kam lënë, si shikoni, i kam prerë në fetëza të holla, i kam lënë në krip, që mos të nxjerrin. Dhe do të tregoj tani se si mund t'i bëjmë, domethënë, në të qëndrojnë të freskëta. Megjithëse këto lloj patëllxhane nuk e kanë atë hidhsinë si kanë pasur patëllxhane të dikur dhe atje kuptojmë nëse janë biologjike apo janë patëllxhane të rritura në mënyrë tjetër. Atëherë, patëllxhanin e presim në mes, siç e shikoni, ne kisha lënë në ujë dhe ajo prap nuk ka pësuar me ujë me krip dhe shumë e rëndësishme, ajo nuk ndryshon domethënë që të na nxjisë, lë kripa që të nxjihet. Dhe si bëhet? Pra këto do t'i presim në fetëza të tilla të holla. Në këtë mënyrë, Niki të lutem, mund të më vendosësh pak të tiganin të ngrohet, se do hedhim pak vaj që t'i pjekim, jo t'i skuqim, t'i pjekim me pak vaj. S'ka nevoj, nëse kemi një tigan që nuk ngjit, nuk ka nevoj që të ashtu. Atëherë unë po hedh këtë dhe s'po hedh ato të ujit. Hedhim këto. Pra në këtë mënyrë i presim në fetëza. I spërkasim me pak krip dhe piper dhe vëjmë i pjekim. E lëm tiganin që të na marri temperaturë. Ndërkohë unë këto i spërkata një këtu me pak të skrip. Do t'i bëja dhe me piper. I përzijem që të na marinohen, do me thënë që të hyj kripa dhe piperi. Dhe i marrë kështu si që kam, sepse nuk është se kam shumë. I vendos në tigan. Dhe do t'i vendos në tigan që të më piqe. Sepse një pjekje do t'jetë kjo dhe jo skuqje. Është pak i ndyrë. Bëjnë shumë të mira, është kombinimi mirë i patëllxhanit me domate, me djathrat, me majonezën. Po ndërkohë patëllxhani do shërbejnë këtë herë për t'i mbushur domatet. Do të tregoj se si do t'i bëjmë, që t'i nxjerrim edhe pak si, edhe si bukur në mënyrën e të servirut. Tani, për pjesën e domates, si shikoni domatet, i kam hequr pjesën e brëndshme. I kam kryer si një shportës për ta mbushur me këto. Nuk do ta hedh këtë domaten, nuk është se na shkon dëm, e grim dhe e kemi për të hedhur në një gatim tjetër. Pa. E grim, e bëjmë me djath, me dhjozë, me vaj ulliri dhe me këto, në bukë të thekur e shoqërojmë si me brusket, kështu që nuk na shkon dëm. Prandaj dhe e lash këtu që të ta shikojmë. Këto dua t'i bëjmë me një mbushje tjetër. Këtu tani un kam djathrat, edhe djath të bardhë, edhe djath të verdhë. Mund të keni vetëm djath të verdhë, mund të keni djath të bardhë vetëm dhe majonezë. Pra, ideja është me ato që kemi ne në shtëpi, nuk është se nuk shkon, nuk është se bërëm recetën keq. Prandaj sjell shumë herë në mënyra të tilla që mos të thoni që jo bë ashtu, më thënë nuk bë mirë. S'ka mirë, buzhina ka
sa ime ka, në kuzhinë duhet të kemi parasysh këto gjëra. Kombinimin e mirë të erëzave, që të kombinojnë dhe të shkojnë njëra me tjetrën, kombinimi mirë i produkteve ushqimore, të perimeve, për shembull, që të asimilohen dhe vlerat e tyre ushqimore, edhe zëm tek spinaqi, njëherë që dihet kjo gjë, sepse një periudhë spinaqi u quhet si diçka që nuk kishte ato vlerat e duhura. Po, por duhet të dim se si të përthithej spinaqi dhe të përthithet, ne veshtojmë lëng portokalli, lëng limoni, pra vitaminën C që mund të marrin nga këto fruta. Që na ndihmon për përthithjen e ekurit në organizëm. Edhe patlloxhani u poq dhe do ta shtojmë tek përbërësit e tjerë. Ndërkohë, tek djathrat kemi shtuar dhe një lugë majonez, kemi trazuar edhe shërbim për të ngjitur majoneza me njëra tjetrën. Edhe me përbërësit e tjerë, pak vaj. Piper të zi mund të hedhim niki, ti hedhim edhe pak zë hudhër, të cilën e grim në rende, ose e shtypim, edhe e shtypim, por edhe në rende, në kështu, që të ketë më shumë. Tjetë më e dhe lëshon shumë aromë kështu në rende, në fakt. Kështu që... është mjaftushëm. Hedhim edhe këta që kam këtu grirë. Nenexhik. Unë kam nenexhik edhe dios, edhe majdanos. Majdanos të dyja. Është mjaftushëm për masën që neve kemi. Ndërsa ju në shtëpia tuaja, unë kam shkruajtu në tabela atje, për bërësit dhe masat që juve do të përdoni, por thashe dhe njerë që nuk ka rëndësi sasia, do me thënë se sa. Mund të shtoni ose mund të paksoni nga to që neve kemi shkruar në tabel. Jam bërgati edhe këto. Do t'i vendosë është tani patlloxhanët në një lukë? Jo, Niki, po i hedhë të sepse më duhet, do të regoj pse. Okej, ka pas ka një mënyrë tjetër, Dani. Mendova do t'i vendosë si e patlloxhanët në... Thjesht për t'i serviru. Brënda masës. Jo, nuk do t'i hedhë brënda. Nuk do t'i hedhë brënda. Atere, nga pjesa e domates, kam lënë këtu një. Kur i presim që i presim në mënyrë të tjë... Gjysëm, gati. Më shumë se ta heqet e këtë që të shifet edhe kjo. Është kjo pjesa e domates që e kemi prerë. Ishte domatja, në këtë mënyr, kemi prerë. Kapakun e presim përsëri në gjysëm. Dhe këtë kapak pasaj, se kjo do të serviret pasaj, do të shu, e presim në fecat hola, në këtë mënyr. Dhe pse presim kështu, do të regoj tani pse. To që nuk dalin mirë, nuk i hedhim, po ishtem të kjo pjesa e salcës. E brusketave që do bëjmë. Tani, marim, edhe bëjmë një këti, edhe ti... Një shembul që ta të regojmë. Po, ti të regojmë edhe ti vendosim edhe bukur. Atere, e zëmë se marim këtu. Domate. Patlloxhan. Domate për sëri. Një dy patlëgjan me që nështë i vogël, se ka dhe patlëgjan që janë dhe më të mdhej, po i vëdhe kësaj dhe një, se ishte më pak. Pra në 5 me 4, që do të totë për me dhe një, 1, 2, 3, 4, ti numurojmë. Sigur vërëm dhe 6, nuk nga prishpun, e rëndësishme është se do të nga bëjë si një trëndafil, edhe një domatë. Tani se si do të mbledhin. A, kjo do mbledhe? Po. Niki, ti mund të mbushësh pak lutë e këta? Vazhdoj me mbushin e domateve, sa që nga tjetër gjë është për të dekoruar ndoshtë të mbushin e domateve. Po, por dekorohet, por edhe... Dekorohet, thamë, sepse do e dekoruam domaten. Shoqëron, dekorin e domates. Ja, dhe bëjtë shu si një trëndafil. Umbloth? Po. Bajtë a shofit mirë të kamera. Mirë se bëjmë dhe një tjetër, po është, po... Problemi është, ja kjo është ideja. Prende dhe të vendosit ku? Shashuruse? Sipër. A, okej. Ma soli një këshu recet, restoranti, dekor. Nuk është restoranti, këtu janë, shiko, asë njërë bëjmë neve restoranti. Neve, Niki, këtu bëjmë recetat të thjeshtat që janë visat mundet t'i bëjmë në shpit. E pra, po, kujtua këshu të restoranti? Se faktikishtë, nuk është se të jeshtë të bësh në receta restoranti, duhet të kesh edhe kushtet, dhe kesh edhe mundësit dhe mjetet, se të restoranti këtë në gjitha mjetet. Neve sjedhim receta jo për shefa, po për amvisa dhe për kushtet e shpis. Jo në i kemi të gjitha gjërat në shpi. Nuk kemi mundësit në shpi. Një domate me një trëndafil sipër, me patlloxhan,
Edhe janë në këtë mënyrë, domethënë i servirin. Pastaj mund në mënyrë më të thjesht, që mund ta bëjmë në mënyrë më të thjesht. Ja nuk se nuk e bëjmë dot atë, shtojmë një domate. Domate dhe patulxhan sipër. Edhe do të ndiheni me të vërtet profesionist, domethënë është edhe kjo një tjetër gjë më e thjeshtë kjo. Po. Sigurisht një gjethe borzilok, një gjethe më... Hajde, të vëmë, kemi vjozëm këtu. Në energjit. Me vjozëm, i shkon. I bëjmë kështu. Po, domatja, do me thënë, kemi dhe ngjyrën, kemi dhe shien, pra mënyrat të ndryshme. I përzgjedhin vetë anvisat, tani ne do t'i bëjmë një platë tjetër. Domatët jenë mesatare, një patulxhan, thelpi hudhër, djath ose gjiz, majonez dhe kripi per të zi, koper vjozëmë për ta aromatizuar dhe për t'i dhënë shije. Jemi drejt fundit, po sjell ndërkohë edhe tavën me patate dhe me mish që e përgatitëm në pjesën e parë, nuk e di çfarë faze është, letrën e kemi hequr për të marrë dhe për të fituar kohë. Po, janë mjaftueshëm janë. Pjekje. Ka marrë ngjyrë paktën, patatet duket që janë zbutu, kanë marrë dhe ato ngjyrë dhe pak për lëngun që ndoshta duhet ishte shumë e mirë. Sigurisht që duhet koha e mjaftueshme, koha e durë për të bërë gatimi dhe receta ashtu siç duhet. Ne tregojmë mënyrën, tregojmë kohën se sa duhet ta bëni, edhe pastaj, duke ndjekur këshillat tona, juve do të arrini një rezultat shumë të mirë dhe do t'ju pëlqejë jashtëzakonisht shumë. Pa. Me mish me patate, domate të mbushura, ne përfundojmë këtu hapsirën tonë të gatimit, duke u falendëruar për vëmendjen. Kalofshin një drek të shëndetshme dhe plot lumturi ditën e sotme. Faleminderit Katarina. Faleminderit Niki, faleminderit të dashur Anvisa që ishit me ne. Kalofshi bukur. Mirpafshim. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes. Jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.